të nderuar televizionistë të Vision Plus, dhe miqtë e emisionit televizion të pasdites, ne jemi takuar në puntatën e radhës sot për të nisur menjëherë me një diskutim, me një temë e cila kam përshtypjen të gjithëve na prek, jemi apo si jemi prindër, kemi apo jo fëmijë adoleshent, kemi apo jo të afër familjar apo miq se janë përdorues të lëndëve narkotike. Në fund të fundit jemi të gjithë pjesë e kësaj shoqërie, shoqërisë sonë shqiptare, që duket se kur bëhet fjalë për plagë të shoqërisë apo për fenomene që vështirë se i pranojmë, flasim për një shoqëri e cila vazhdon të jetë në tranzicion edhe pse 20 ca vite. Po flasim pikërisht për përdoruesit e lëndëve narkotike sot, ndoshta do të fokusohemi më shumë tek adoleshentët, tek ky brez, ndoshta sepse vetë shqetësimi i prindërve që kanë fëmijë të kësaj moshe është një alarm vete, pra nuk besoj se ka prind sot me një fëmijë 14 vjeçar apo më pak apo më shumë, i cili frekuentojnë gjimnazet, prind që nuk e ka frikën nëse fëmia i tij ka provuar të paktën një herë të konsumojë lëndë narkotike, a vazhdon të jetë përdorues i tij, ndoshta ka nga ata që i dinë që fëmijët i kanë të tillë përdorues, ku duhet të drejtohen, cilat janë format më të mira për ta kuptuar, për ta lexuar, për ta trajtuar një përdorues të lëndëve narkotike. Por jo vetëm kaq, do mundohemi të kuptojmë se cilat janë lëndë narkotike që konsumohen kryesisht nga ky brez, ku gjenden në fund fundit, bëhet fjalë për një 14 vjeçar i cili gjen fare lehtë në shoqërinë tonë lëndë narkotike dhe i konsumon lehtësisht ato. Ku gjen parat, sepse është e kushtueshme, përderisa nuk i fitojnë vetë dhe janë prindërit ataj që i sigurojnë pjesën më të madhe të ardhurave të kësaj moshe, ku gjenden parat për të konsumuar dhe për të bler lëndë narkotike. Mirë, kemi tre të ftuar sot, ju prezantoj dhe ju dhe pastaj nisim me një bisedën. I ftuari i parë është drejtuesi Aksion Plus, Gens Muçollari. Mirëseerdhat. Ne si kemi në studio sot. Psikologja Anisa Azdaqe, mirë se erdhe Anisa. Dhe gazetari Bledi Mane, mirë se erdhe Bledi. Vjen se do doja ta nisim bashkë bisedën, duke qenë se vjen si përfaqësues i një shoqate e cila ka në fokus apo jo përdoruesit e lëndëve narkotike. Shoqata e cila është themeluar para sa kohësh? Si në vitin 93. Oh, pas ka goxha eksperiencë. Ka goxha. Që do të thotë ju keni një lloj informacioni, nuk po them statistika, por një lloj informacioni për të na thënë nëse është në rritje, në zbehje përdoruesit, numri i përdoruesve të lëndëve narkotike. Ku jemi? Si jemi sipas këmbështrimit tuaj? Atëherë, më thonë, historia fillon dhe viteve 90, historia që është shkruar, po theme, e drogës, edhe më parë ka pasur rase, po kanë qenë më të rralla, me sa na informojnë, dhe më thonë, miqtan, por pas viteve 90, mori një hof, më thonë, përdorimin e disa lëndve që gjenë atë kohë, si petidina, përdorimin të rralla. Njotë të frikshëm, duhet thënë, nështë asë kështë edhe munges informacionin. Spitalore, në performansi që mund gjëndesh në kollaj. Trendi ose prirja e numrit përdoruesve ka ardhur gjithmonë në rritje. Në rritje. Po dhe studimi i fundit që është bërë nga Instituti i Shëndetit Publik tregon një rritje goxha, domethënë ose të paktën të dhëna të sakta, se deri dje kanë qenë përqindje që vlerësoheshin nga specialistë ndryshëm. Të një paktën kemi një numër që varion përdorues problematik të drogave, janë që shkojnë nga 6.000 deri në 7.000, afërsisht ky numër dihej. Nëse përdorues që mund të kenë përdorur një në jetën e tyre zdoli droge, shkon diku ke 50.000 shit. Në kohë që shumë të larta duke marrë parasysh. Po, midis të njëve shihet përsëri një përqindje e rritur, domethënë nga 7-8% ka qenë para disa, po them, 60 viteve, arrin 10-12% midis brezit, po them. Do deja që së bashku të shohim një insert, me qenë se jemi këtu, jemi tek statistika, do sjellim pikërisht statistika për të rikthyer dhe për të komentuar ato së bashku me shkaqet që çon një individ të provojë një herë apo më shumë derisa të bëhet i varur ndaj lëndëve narkotike. Shohim insertin dhe kthehemi përsëri për bisedë. Të rinj, sidomos gjimnazistët, po bien prej drograve të ndryshme. E nisin për Koreshti ose për të qenë trendi në shoqëri, e më pas e kanë të pamundur t'i thonë jo. Por drogat shkaktojnë ndryshime në tru dhe trup, kështu që pas një kohe, personat kanë nevojë të përdorin drogë për të ndjerë normal, ose si para fillimit të përdorimit të drogës. Kjo është varësia ndaj drograve, e cila mund të shfaqet shumë shpejt dhe të zgjatë gjatë gjithë jetës. Fatkeqësisht në shumë shoqëri, varësia ndaj drogës nuk pranohet si një problem shëndetësor, dhe shumë persona që vuajnë nga droga janë të stigmatizuar dhe nuk kanë akses në trajtim apo rehabilitim. Përqindja e rinjve të shkollave të mesme që kanë përdorur drogë, një rritje nga viti në vit, konsumuesit më të shumtë janë në klasën e 11. Studimi i fundit i Institutit të Shëndetit Publik
tregon se përqindja e të rinjve të shkollave të mesme, që kanë përdorur një herë ose më shumë marijuanë, është 7.4%, krahasuar me 5.4 që ishte në vitin 2005. Pjesa më e madhe ndër këta janë meshkuj dhe shumë pak femra. Studimi tregon gjithashtu se 7.4% e personave të moshës 15 deri në 18 vjeç kanë eksperimentuar kanabis, 4.2% të tyre ekstazi, 1.2% me heroin dhe 3.2% kishin përdorur kokainë. Anisa, një koment të ndin të parë për temën, por edhe për insertin. Atëre, përdorimi i drograve tek adoleshentët, por jo vetëm, por tek të rinjtë në përgjithësi, sa vjen dhe po rritet, është shumë e vërtet, sepse droga është një substancë që adoleshentët e gjejnë të vërtet. Që do të thot, ata në një moshë si adoleshenca, kur ata janë në krizë për gjithë shka, janë krizë identiteti, janë krizë me për shoqërinë, për familjen, nuk din pozicionin e saktë tyre, nuk din tamam rolin e tyre në shoqëri. Droga është shumë e sinqert me ta, ajo ju jep një efekt caktuar, dhe nga ana tjetër është aventur, është gjëja e ndaluar që ata duan ta provojnë, ata duan të ndihen të rritur, ata thonë që pse unë e provoj këtë që nuk më lejon mami, unë e bëj dhe ajo nuk ka çfarë bën. Dhe gjitha këto gjëra që natyra e adoleshentit do t'i provoj patjetër, duhet t'i bëj patjetër. Se vjen gjithmonë në rritje në Shqipëri është se akoma nuk është gjetur një motiv i fort për t'i thënë atyre mjaft. Nëse ti flet me një përdorues dhe pyet pse përdor, pyetja e parë që të bëjnë është po ti e ke provuar? Dhe nëse ti thua jo, thot, po s'më kupton dot. Personalisht, më duket sikur i mbulojmë të gjitha me faktin që janë adoleshentë dhe është kriza e moshës. Kriza e moshës, apo kjo pjesa e kërkimit të identitetit, i bie të jetë pothuajse e njëjtë për të gjithë, nëse flasim për një 14 vjeçare. Megjithatë, vetëm disa bien pre e kuriozitetit, e dëshirës për ta provuar dhe më keq akoma varësisë pastaj dhe vështirësisht për të shkëputur prej saj. Pse ndodh kjo? E njëjta gjë ndodh edhe me të rriturit. Disa të rritur bien pres, sepse janë shumë faktorë që e bën një njeri që të arritë të bëhet i varur. Pra nuk është vetëm mosha. Mosha është një ndër, ndoshta kryesorja e listuar, mosha është ajo ku ti mund ta fillosh. Është momenti i parë. Është fakti që ti mund të kesh një jetë bosh tek të rriturit, tek adoleshentët, ti mund mos kesh shoqëri. Droga ti jep shoqëri. Të jep një ambient ku ti i përket, të jep përkatësi, ti tash më i përket një grupi, ti tash më je pjesë e dikujt. Dikur kishte mungesë informacioni dhe ndoshta një pjesë e mirë rampre pikërisht nga kjo mungesë informacioni. Po sot të rinjt, adoleshentët dinë më shumë se sa unë dhe se ty bashkë, besoj. Ne gjithmonë më pëlqen tema e kësaj pasdite, bile do kisha dëshirë të ishte një tyres mjaft e madhe me aktorë të ndryshëm, jo vetëm ne të tre. Megjithatë, ne po atakojmë sonte ndoshta adoleshentët dhe harojmë që këta adoleshentë janë frustruar dhe janë rritur ato këshillat bajate të prindëve që kujdes, i do nga droga. Të kthehemi tek ajo çfarë tha psikologja, një gjë e ndaluar bëhet më joshse. Asi punë një depozite të kyçur, e cila brenda është bosh dhe ma tanë sa kemi 1 milion euro, hajduti nuk do t'i është nga 1 milion euro, po do t'a bluaj në vetë vete diçka ka, ndoshta ka diamant, dhe që nga momenti që ti ja bën të ndaluar, që nga momenti që ti fillon e godet të fëmi, atëre do t'i është. Atëre, ne nuk duhet t'a bëjmë të ndaluar, por, që mos kenë kuriozitet, se po e prekim vetëm si diçka që është ndaluar dhe duam t'a provojmë, por prisi që gjëja ndaluar, pasi provojët, nuk është njësoj si ato 1 milion euro, që i morë dhe dorgullosh jetën, prindi naturisht një psikolog i mirë. Unë jam i sigur që një ditë një prind ish përdorues droge do të jetë psikolog dhe edukator më i mirë me një fëmijë, sepse e ka përjetuar dhe ja di efektet. E para, e dyta, çfarë pretendojmë ne që këto fëmijë linden dhe rriten në një vend, një republikë bananësh ku ashashi mbillet nga Dukagjini deri poshtë në Saran. Po pa tjetër, çfarë pretendojmë ne që një deputet si Koço Kokdi me njëri që ne kemi dhe në votë del dhe vazhdojnë të thotë ta legalizojmë. Pra, një njëri që shkon parlament me votën time për të mbrojtë të drejtat e mia, atëherë pse ne duhet të jemi dualist me këtë individ? Pra, jemi në një shoqëri, në një ambient ku flitet, ku përgojohet, përgozohet, atakohet, luftohet, ka kaj shumë, ka ko...
Kakofoni, sepse ata adoleshent ne që kërkojmë sonde llogari, janë të njëjtë. Ata adoleshent nuk është se ndjekin shumë seancat plenare që realizohen sot. Nuk besoj se kanë shumë informacion se çfarë do të thotë. Seancat plenare zbardhen me një status në Facebook dhe ai status shpërndahen në shpejtësisë së tërë, më kupton? Ai lajmi i keq ka shpejtësi më të madhe. Unë jam vetprim, kam 2 djem. Për fat mirë janë ende të vegjël për të kuptuar se çfarë janë edhe ku e gjen sot një adoleshent, ku diun, hashashin për shembull. Ku gjendet? Dhe sa lek kushton? Ke informacion ti për të kuptuar se Tirana nga Fushkruja është 30 minuta me makinë. Fushkruja dihet përveç Tritoleve ka dhe mbjelljen e Hashashit. Lazarati që u mbyll, u zvendësua nga lazaratët të tjerë. Është dhe një lloj trendi, ti nuk mund të qethesh, kryesh, vishesh kaq bukur pa shoqëruar këtë edhe me llojin e drogës. Shqipëria, sidomos Tirana, me këtë zhvillim kaq të shpejt dhe kaq energjik, ne pretendojmë që Tirana të jetë ndryshe nga Bangkoku, ndryshe nga New York, është globalizmi që t'i sjell të gjitha me vete. Dhe duhet t'i pranojmë. Dhe, unë fola pak më parë me psikologe, jemi në një shoqëri mjaft depresive, dhe gjithmonë individi i drejtohet besimit fetar, i shkon i xhamit janë plot, dhe njerëzit nuk vënë sepse vërtet ndjejnë dhe dashurinë apo prekjen e Zotit, vënë sepse duan të... E njëta gjë për të dhënë shpjegim, njësër faktorëve të ndryshme në jetë që ne nuk japim dot shpjegim. Me lojrat e fatit e njëta gjë dhe me drogën, kështu që një shoqëri pa identitet, një shoqëri në Youth Crew që ka 60 semafor dhe dalin 60 ngjyra, s'di çfarë të bëj. Kështu që detyrimisht ne mos kërkojmë llogari adoleshentëve, po të kërkojmë llogari vetes për ambientin që kemi krijuar, më kupton? Kështu që faji është çik i përbashkët. Edhe unë që e mbjell dhe shes dhe faji i joti që e blen dhe konsumon. Si puna e saj, ky guzhinier, ky shef guzhine, gatuan aq mirë, po ky nuk duhet të hajë këtu. Ky duhet t'ju ajë vetëm klientëve. Pra ne mbjellim, po ne duhet t'ja eksportojmë Italisë dhe Greqisë, jo për veten tonë. Detyrimisht në një ambient të tillë, më vjen keq se e prind për Kent. Dakor që me këto tezat deri diku të konsideruarit normal, ose mënyra se ti e shpjegon, okay, është aty ta marrim, ta pim se s'kemi ç'bëjmë, se do jemi si gjithë tjerët në fund fundit. Kështu do të na merrim, kështu do vetë ne. Ka adoleshent. Më fal Genci, unë duhet tani analizoj shkakun, jo pasojën. Pasojën e di që Tirana ka numër të llaktashëm për dorusi, sidomos kokaina ka 4 vjet, nuk e di, a ka shkuar nëpër klube, shkon në VC-të e klubeve të Tiranës. Do më dikur mbani atë xhamin e famshëm që vendoseshin sa puna të shtequr dhe ta njerëzit e ngrojnë kokainën te kapaku i plastikës së VC-s, domethënë që e bën dy fish më të dëmshme. Unë shkoj në klub dhe shikoj kjo nga Maqedonia se ka emrin kënga e Zogut, kjo këngëtarja. Domethënë pi vetëm një koktejl të riun 8 orë kështu. A kupton, ajo muzikë, ato lloj njerëz detyrimisht është ambienti që më detyron. Po mos shkon. Jo, personalisht. Jo, e kuptoj. Ata që e pas kanë të detyruesh me ta konsumojnë me se s'bën, sepse nuk mund të rinë të torë të shojnë këngëtarin e Zogu, si që thua ti, mos shkojnë aty, po të shkojnë të një vënd ku s'ka Zogu, ka një këngëtarit tjetër dhe mund të arktojnë në një formë tjetër. Këtë është një lirë zgjedhja, e kuptoj, nuk mund të... Unë e bëj se s'kam qa bëj, është pa sens. Është ajo që po thonim pak më parë bashkë, që në fakt jo të gjithë mund të bëjnë, ka disa gjëra që e bëj një individ saktuar të shkoj të ka i konsum. Se në klab është për dhe unë, dhe në njëta ambient. Herë pasër e prindrit, ata që e din dhe janë të ndërgjeshëm që fëmija e tyre ka konsumuar apo konsumon lë narkotike, dihet që përgjigja është fajn e ka shëshëria. Është shablon e gjitha kjo, pra ne kemi bërë maksimumin, por ama fëmija përballet me këtë shoqërinë që s'ka çfarë të bëj. Shokës, ata shokës, kanë prindër, edhe prindër të shokëve thonë, shokët dhe... Shoqëria, ambienti... Unë këtu duhet të njësë se, më thënë, zhurë është parë ngujë i këtë dy djemë, qërë moshë i ke... Jo, janë shumë të vegjel. Sa shumë të vegjel? 7 muaj është 4 vjeqë e gjusë. Po mirë. Jo, kështu se fluturon koha dhe kështu si... Kam përshtypjen që me këto shifra, mbas 10 vitesh do jetë akoma më keq. Mirë, pra për atë 4 vjeç ndoshta mund të jetë shumë vonë. Kështu që sepse përveç fjalëve që, më thonë, do i themi fjalë, por që në fund fare janë moral, nuk është zën vend. Më thonë shembulli që ti jep është ndryshe nga fjalët që i ke thonë. Ai e merr informacionin përmes televizionit. E merr edhe nga rrugë tjera që ty të duken që nuk janë rrugë materiale, po thonë që dëgjohen prekën audiovizive. Kjo të kemi shumë kujdes kur flasim për fëmijët tanë që s'kuptojnë të themë. Ata kuptojnë që kur janë në barku në zjefë shazanisht. A tuaj kuptojnë dhe lëndë narkotike që fa janë? E merë eksperiencën. Besoj po, sepse a i ka brënda dhe lëndë narkotike që në themi që marim gëjë. Arsi do për neshe ka brënda në formën e endorfinave,
kishte rënë her pas herë, më thënë, a je ka informacioni, po thënë, bazë. Dhe varet në qasin që ti zgjohet, ose gjithë historiku ti si qënje vjen në këtë pikë. Për shumë, më thënë, shkurti mirë diçka, që shumë prindë janë zënë me karrierë, janë zënë me rarën e punës, rinë gjatë, dhe harrojnë fëmijët e tyre. Kështu që, do më thënë, edhe në Shkodër, më thënë, ishte ideja që janë bërë 6 orë pune. Më thënë, bota funksionon me lapsë në llogari dhe një ngjarje shkurtë që vlen ta them, ishte fëmija që pyet babain, baba, sa të kushton ora punës? $100, tha ai. Dhe pyet fëmija, thotë, lutem, mbjell një $50 mua. Babaju nxeu mërzitë, më thënë, nuk e priti mirë. Shkoi flej fëmija dhe ky reflektoi, tha, po pse mos të blej në një gjë? Dhe shkoi në dhoma, i tha, bir, tha, unë po ta $50, për çfarë do? Që o, thonë, kam dhe 50, u bën dhe 50, a mundet blej një orë nga punë, nga jeta jote, nga kohë një të rishme mua? Dhe shkëm në reklama dhe doja të ktheheshim pak bashkë Resa për të kuptuar nëse a ka simptoma, pra është e pa mundur që një prind ta kuptoj, apo e mundur, është shumë e mundur, pra nuk mund të thotë asnjë prind që unë nuk e dija që fëmija ime ka një vit që konsumon në narkotike, sepse nëse është i vëmendshëm do ta kuptoj, se si, ne i themi pas reklamave.